Miqtë dashur, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, mirëmëngjes pranverë. Mirëmëngjesi Ardi, mirëmëngjesi edhe për gjithë miqtë e alarmit, edhe sot po takohemi këtë shtunë nga ora 8 si çdo javë tjetër, për ta filluar edhe këtë weekend bashkë, ku do të jemi për 2 orë me shumë çka që do sjellim edhe sot, në mënyrë që t'ja bëjmë sa më pozitive më të këndshme edhe këtë weekend. Patjetër, normalisht. Ne urojmë shumë që t'jeni zgjuar mirë dhe t'ja keni nisur ditës mbar, e siç e tham do t'ju shoqërojmë gjatë këtij mëngjesi. Ndalemi pak tani tek ngjarjet historike, të cilat kanë ndodhur pikërisht në këtë datë, por në periudha të ndryshme kohore. Në vitin 1871, një zjarr i madh përfshin qytetin e Chicagos në SBA, i favorizuar nga errat e forta dhe ndërtimet kryesisht me dru, në më pak se 24 orë zjarri zhduk 1/3 e qytetit. Në vitin 1922, Liliana Gatlin bëhet pilotja e parë femër që fluturoi përgjatë Shteteve të Bashkuara. Ndërkohë në vitin 1991, Kroacia voton në shumicë në referendumin për shkëputje nga Jugosllavia. Kaq nga ngjarjet historike të kësaj date, ndërkohë që tani do ndalemi tek një material i cili na e sjell Rora, i cili flet për humanizmin, për aksionet humanitare, ndihmën që i ofrojmë njëri tjetrit, vullnetin për të ndihmuar dhe organizimin si shoqëri. Një përmbledhje do të na e sjell Rona, kështu që ta ndjekim bashkë. Jemi një sërish në studio, dashur miq, për të vazhduar sërish me këtë temë, sepse ishte një material i cili paraprin misafirit për ditën e sotme, do të folim për humanizmin. Në Kosovë sot operojnë disa organizata humanitare për ndër më të vjetrat, llogaritë shoqata humanitare Bamirëse Nën Tereza. Kjo shoqatë është themeluar në 10 maj 1990 si organizatë jo qeveritare e para vendore në Kosovë. Qëllimi i organizatës ishte të shuaj varfërinë dhe të kryejë zinxhirin e solidaritetit për mbijetesë gjatë kohës së masave represive dhe të dhunshme të aplikuara nga regjimi serb i asaj kohe. Shoqatës humanitare Bamirëse Nëna Terezë gjatë 32 vjetëve të punës së saj në Kosovë ka ndihmuar në komunitetin duke siguruar ushqim, ujë, strehim, kujdes shëndetësor dhe furnizime të tjera humanitare kur populli të Kosovës i është dashur më së shumti. Për të diskutuar për aksionet humanitare, vullnetarët, punët që i kanë kryer gjatë gjithë këtyre viteve, ne do flasim këtu në studio së bashku me kryetarin e kësaj shoqate, zotin Zef Shala. E ftojmë. Mirësevjen. Zoti Shala, përshëndetje, mirëmëngjese. Gjithashtu përshëndetje për ju dhe gjithë dëgjues të juaj dhe faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të ju kemi këtu. Si janë ditët, si janë mëngjeset fillimisht? Si çdo mëngjes, por kjo i sotit është pak më veçantë sepse ka aktivitete humanitare nga më të ndryshmet, sepse shoqata Nëna Terezë është e themeluar në kuadrët e misionit vetë dhe statusit e vetë dhe porësisë Nënës Terezë që të jetë me popull për popullin në çdo ditë, çdo mëngjes, çdo drekë, çdo mazdite, çdo mbrëmje, çdo weekend, do thotë ne jemi gjithmonë mobil dhe aktiv kërshi kërkesave të cilët i kanë familjet anë e kanë të Kosovës. Pa tjetër, dhe sidomos në këto kohët e fundit që populli ka pasur më shumë se kur nevojë, sepse ka qenë një sfidë, fillimisht ishte pandemia që përkeqësoi situatën, më pas edhe lufta Rusi-Ukrainë që po ashtu e vështirësoi edhe më tepër. Po pikërisht duke u bazuar në këtë edhe ne si shoqat kam kënaqësinë që ta promovoj edhe para jush, se para 2 muajve ne fale Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës dhe Qeverisë së Republikës së Kosovës, nuk ka dhënë mundësia që të shkojmë, të ndihmojmë edhe ne dikuj që ka nevojë për ne. Gjatë 32 viteve ne gjithmonë kemi pranuar ndihmën nga jashtë, por kësaj radhe u mobilizuam dhe shteti i Republikës së Kosovës na besoi neve si shoqatë që të shkojmë në mision ton humanitar në Ukrainë. Nga pamundësia që të marrim pjesë direkt në familjet në Ukrainë, ne ishim të stacionuar në Poloni dhe për 2 javë ditë ne ndihmuam dikun 1000 familje të cilat ishin të vendosur nëpër qendra të ndryshme kolektive ta qëmë atje për një numër jashtëzakonisht të madh, prandaj edhe kësaj radhe ne u munduam që konform misionit tonë të ndihmojmë atyre që patën nevojë, prandaj ato skenat e aty në pasoj popullatët e Ukrajinës që ishte vendosur në Rumani, na i kthen shumë njëta citata që ne i kishim gjatë rrugtimit ton 32 vjeçar, pra
nga vitet e 90-ta, gjerën e ditët e sodit, ndoshta për ju do t'i shpalosim në kronologi, në barësisht prej edhe kohës ju që keni dedikuar. Çfarë duruat fillimisht në Ukrainë dhe pastaj do ndalemi tek situata këtu, se ju keni qenë organizata e parë, jo qeveritare që jeni themeluar. Po ne falë këti donacioni, ndihmit në dha qeveria e Republikës Kosovës, për mes Ministrisë Punëve të Jashtme dhe Diasporës, ka qenë obligim që t'i dërgojmë prodhimet vendore. Pra të gjitha prodhimet që prodhohen në Kosovë, made in Kosova, edhe Republikës Kosovë dhe home product, prodhim vendor, ne gjitha këtë u dashtë me i përgati dhe një kjo procedur ka gjatë afer 2 muaj ditë dhe sa jemi përgatit me prokurim, me gjetë ushqimet e me kontaktu firmat e cilët janë prodhim vendor dhe pikërisht ja rritëm që mërëna 2 muajve të përgatitim dhe pas asaj 2 muajve rukëtum dikun me një 100 ton dhima dikun rrëth 1.000 familje atje i kemi ndimu dhe janë mirë pritë shumë, sepse edhe Ukrajinasit pak në atë kuptimin politik nuk në kanë njoftë, por tani e njoftën që bamirësia dhe humaniteti nuk ka kufi, nuk një ngjyrë politike, edhe misionin Anës Tereze është që të ndimuat atyre që ka nevoj, pamvarsisht statutis tyre politik, fetar, racor, gjinor, e tjera, tjera, prandaj ishte shumë e mirë pritur. Du me falenderu edhe mikpricit tonë nga Rumania, të që edhe ata nuk nga kanë njohë politikisht, por në pikpame humanitare nga kanë mundësu gjdo gjënë që është e mundme, që misioni jonë të kryet aqë mirë dhe aqë me regullë, sepse një organizatë jo qeveritare nga Rumania, ashtu është procedurë, nga kaftua ne, që qkojmë atje dhe nga ka siguru krejt administratën, krejt akomodimin, gjitha shënimet, levizjen tonë të mërënshme që i kena bo mërëna 10 ditë vatje, gjatë qëndrimit tonë, gjdo gjënë ka shku për mes tyne. I kemi marrë vizat nga ambasada e Rumanis në Shkup, këtu që edhe kjo formë... Edhe kjo pjesë pas ka pas probleme. Edhe kjo ka pas probleme, por që funkcionaj, dhe kur je i përkushtum me bëmien, nuk ka pengesje që të ndalit për kundra. Rumanizmi gjithmonë. Hapet ruka. Rumanizmi edhe gjithmonë i këshin figurën në Anës Tereze që në hapshin dyrë të bëmirsis edhe pengesat logistike gjitha i kina kalu me sukses. Pa tjetër. Ashtu si që thate dhe në fillim, kjo situata me luftën, le themi është një rikutim ose një këthim memori, duke qënë se edhe në Kosovë ju keni qënë në atë ko, apo jo, ose pas saj, dhe më pas luftës, ku ndoshta nevoja për ndihmë ishte shumë e madhe. Si ishin ato vite në atë ko? E tash, na ki këthyj 32 vite mrapa, në atë kohë pikisht me 10 majnë 90-ën, është themelu shëqata në Ana Tereze, është themelu si pasoj i një regjimit të egrë ndaj popullatës shqiptare, kur edhe ajo autonomi që kishëm në sistemin ish Jugoslav, nga pushteti sërb u sublimua, u shkatërua. Dhe institucionet e atëhershme, ta asoj kohë, si që ishte Instituti Historisë, Akademia Shkencave, të gjitha njerëzit shkencëtarë, por edhe bashkëpunim me Partinë Islame të Kosovës, me iniciativën e Kishës Katolike këtu në Prishtinë, i peshëve të atëhershëm Nik Prela dhe priftit të Kishës Katolike Don Zev Gashit, që tani është arqipeshme në Tivar, dhe biografit të Nanës Tereze Don Gjurzeshit, njën taku, jemi mledh bashkë dhe të shofim një mundësi se si mi ndimu poplit, sepse e dishim se vështërsit do t'jenë prezent. Dhe pa hamendje ka lind ideja që t'janë gjesim emnin Nanës Tereze. Ta pakëzojmë këtë, atëherë ka qenë të bim qytetarsh, është thirë forme organizimit jo qeveritar, grupi qytetarve mbledhen bashkë dhe e themelojnë një OEQ me emnin Nanës Tereze. Pikërisht për këtë, ne kemi marrë dhe pëlqimin me shkrim nga Nanës Tereze që ta kemi, ta gëzojmë këtë emën, sepse jemi mundu që ta mishnojmë në jetë një mision, një pjesë të sajtë e vëpërmëtërisë të sajtë, se ju e dini aja në vitin 79 ka marrë qëmimi Nobel për pache në barë botën dhe gjithat fond që ka marrë jo ka kushtu prapë aty në që kishë nevojt, dhe dhe kur gjo për vetës kanalë, gjithmonë e ka qitë në familje që kishë nevojt, dhe ne orientu me këtë detim e murim pëlqimin e saj, u registruam në ish Jugoslavi, atëheshme, ku për natë ko, në aspektin e përgjithshëm, Shoqata Nana Tereze, Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Këshilli për Mbrojtjen e Lirive të Drejtave të Njerëzit, tri institucionet të regjistrume në ish Jugoslavi, ishim
paralel, sisteme paralele tash për kohën e Serbisë. Dhe në atë kuptim, në atë pikpamje administrative ishim okej. Okay. Por në aspektin praktik, pengesat ishin ditore. Kështu që u morëm vesh në kitë drejtim dhe ne e morëm aspektin humanitar tash. Për me zhvillu një vërpërim të rritë, duen vëllëtartë, duen njerëzit, duen skema. Dhe pikërisht ne fillum me ndimin familjen, ndimin familjen, pasandej fshatin, ndimin fshatin, qytetin, por shumë shpet u hargjun ato forme, sepse populata sa ma shkoj ke koha ishin gjithë, edhe ata bishin në asistencë sociale, kështu që i formum degt, gjitha qytetet, dhe për një kohë shumë qkurt i kemi themeluar 44 deg dhe 636 në ndeg fshatrat e këtë Kosovës. Por paralel me këtë u mundum, dulim edhe jashtë Kosovës, vitin 91-92, kemi dalë në vendet ku ishë diaspora, ku ishë popullata shqiptare, kuptohet mas pari. Dhe kështu në Zvicër, në Gjermani, në Holandë, në Suedi, në Itali, edhe në Amerikë, besa, i kemi themelu dikun 34 deg. Gjithat themelu me prej një statutit shoqatës në Antareze. Mm-hmm. Këtu dhe edhe shteti Gjerman, Austriak, e këshyshin pak me një simpati këtë jetë, jo me të përcjel në atë aspektin ligjor, se ka erdhe ti si organizatë jo qëvetarë prej Kosove, në situatë luftë me kriju degë. Por të gjithë janë lemru në përvendet e ty në kove, pronë mjërë që vëpërim të rje e tyre ishte vullnetare, pa kompenzim, zdo gjanë në shërbim të poplit. Por kjo nuk mjaftoj atë shumë, sepse në atë kohë dini fillu në problemet e mdhaja në arsim, shëndetësi dhe diaspora nuk kishte fuqia që të madhe që të ambloj gjithë atë kërkes që e kishte popli Kosovës. E kështu që ne u dasht me apelullin në botën tjetë ata që në ketë Evropë dhe në botë dhe pikërisht për një kohë shumë shkurt, një lemno dikun dhe në vitin 97, kur ka fillu situata me u përkecu, dikun 58 donator të botës. Të huaj? Të huaj, tash këtë huaj përflasim. Aktiviteti me shqiptari ishte në regullë. I patëm edhe dekët edhe në Jugoslavi. I kryum edhe në Macedoni, verjore tash. Edhe në përsheve me dveqë Bojanovës. Pra, ka i ishin shqiptarëtën, Shqipëri, edhe pse ishte situatë shumë rëmë, me gjithat e patëm një loj aktiviteti sa do të vogël, dhe e krijuam kështu një rrjet shumë të madh, por ndihma kryesore ka ardhur prej bashkisë ndërkombëtare, e cila me konvoje të mëdha humanitare dhe kur u vendos ambasada amerikane në Prishtinë, edhe disa zyre të përfaqësive të shteteve më të mëdha evropiane dhe botënore, komunikimi ishte përmes nesh, kur dhe sigurisht me komisariatin lart për refugjat, me mjekët e botës e tjera. Duhet të theksoj këtu se përveç aspektit humanitar, problemet fillon edhe në shëndetësi. Normalisht, fillon me lindë nanat. Ku me lindë, me shku në spital, ishte regjimi hatashëm, më doke me pagu, pa sigurim, e shumë gjana tjera. Dhe pikërisht me iniciativën e atëherë të ndjetë është Anton Qetës dhe me mbështetjen e familjes e Shaban Sfirqës në Vranjevcë, kodra trimave, a i ka marrë një aksion që shtëpinë vetë, ta bëjnë një shtëpi të re, pikërisht për maternitet. Dhe maternitetin në vitin 95 është ndërtu, dhe për një kosh ku dhe sa ndërtu, maternitetin për 92 dhe 95, 96 ambulanta klinika ambulantore në këtë Kosovën. Tash për mu majt i gjithë kjo aktivitet njerëzit. Dhe në aspektin humanitar ishin të bu rrëth 7200 vullnetarë, në aspektin shëndetësor mbi 1850 mjek specialist të format të ndryshme, gjithë ata që ishin kanë punu në ish spitalin, në ish qendrat e mjekësisë familjare, ata tashmë kanë kalu këtë në shoqat, në Antareze. Kështu që një numër bukur prej 9000 vet njerëzish gjithë të angazhuar në sistemin e shoqatës në Antareze. Duhet me përmend këtë se edhe në atë kohë kemi luajtur edhe rolin e Ministrisë së Arsimit. Pse po tham? Të gjithë studentat që kanë studiuar në forma të ndryshme në jetën podrume, në rrethana jashtëzakonisht të vështira, sidomos të shëndetësisë, praktikën e kanë kryer në ambulantat e shoqatës në Antareze. Dhe kulminacioni i këtij suksesi ton në rrethana lufte
u arrit me klinikën e ginekologjisë në Vranje sate që përmenda, ku për një periudhë prej 3 vitesh, 95, 97, kanë lindur mbi 13.600 fëmijë. Ekziston ende ajo shtëpi? Është muze. Është shtëpi muze, është në Vranjes, e ka emrin, është rezistenca jonë paqësore, jo dhunore, por me dashni, me punë humanitare. Dhe ai objekt ekziston dhe fakt po shpresoj që shteti tash ku të fillon me legjitimu shtëpitë e tilla, e tjera tjera do ta bëj ata si objekt, ka shumë objekte. Gjithashtu por për fat keq, duhet ta theksoj edhe këtë se edhe pse patëm një punë të tillë suksesshme, patëm edhe shumë dëme. Pushteti nuk e ka kursyer as punëtor të humanitetit. Listën tonë të aktivistëve janë diku 150 dëshmorë të humanitetit, të cilët janë vrarë me bukë në dorë. Nuk ka kursyer. Dhe kur ka filluar lufta më e madhe gjatë bombardimit, gjitha depot, gjitha ambulantat, gjitha klinikat, e çdo gjë që ka qenë në shërbim të popullit, pushteti atësh i ka djeg. I ka shkatru, ne i ka shkatru gjitha depot, ne i ka shkatru njerëzit, por, si thuhet në zhargon popullor, nuk ka dasëm pa mish, edhe ne e paguam çmimin e lirisë me këta njerëz, por gjatë këtij rrugtimi kemi edhe shumë sfida të tjera, por do të them se edhe shoqata u dashtë mjë përshtat levizjeve që ndodhin në popull. Ta quim, kur ka fillu levizja studentore, me një tëtor, ne në bashkëpunim me rektorin atërshëm Statocin, kemi lidhë marveshje, që ti ushqejmë të gjithë studentat që ishin në Prishtinë, në universitet, nga pamundësia për televizë. Dhe ne gjatë gjithë kohës i kemi pasë dikun 4.000 studenta, të cilët janë ushqyjnë në për kuzhina, në për që baptore në përvendet të ndryshme në këtë Prishtinën, dhe ne falë donacioneve, jo kemi bo kompenzimin, edhe pse edhe vetë gjeltorët kanë kontribuar në këtë detim për një numër, bukur të caktuar të njerëzve. Prandaj u dashtë me ndru të aqumë strategjinë që kur dulen qitha ta studenta ne duke mjë për shtatë. Pa tjetër. Ashtë një më nashtë edhe për ju interesant, kur ka dalë në skenë ushtria shlimtarët Kosovës. Push ka parë që ka kërësit në Likoshan, ne si shëqatë u dashtë me u riorganizu. Sepse një tjetër riorganizim. Kërësisht një riorganizim tjetër tash, jo në baza në ndegve, por baza të aqumë pikave distributive, nga këto 636 në ndegë i kemi fuzionu dhe bërë diku një 234, të aqumë si pas rajonave, me një pik të aqumë në Likovës, atje gjitha fshatrat për rrëth aty jenë koncentru në një vend, ose në Pagarush, ka në Malishev, ose në shumë vendet e tjera, mështë i përmeni gjitha, o doshtë me reorganizu, dhe filloj gjivendosja e personave të mbrëmshëm të aqumë. Kur filloj lufta, popullata nga friga, nga pa mundësia për të jetuar, u doshtë me levizë. Ku me levizë? Në vende ku kishtë ma pak luft. Të aqumë, Prishtina ka qenë shumë ngarkume, me gjithë edhe gjitha qytetet, sot që janë të aqumë regionale, Mitrovica, Gjiloni, Prizoj, Gjakova, Peja, Prizojni, ka qenë të stër ngarkuara. Janë të njoftëra dhe malet i Berishës, po të ka dhjo të rgoj këtë me emën, ose në pjesën e Batlaves, ose në pjesën e Pagarushës, ku kanë qenë të stacionur me 10.000 njerëz si zona më qejta. Pra, dikun rrëth 890.000 vetë që ne i kina pasë në asistencë, që do është mi ndimu në baza mujore. Duke inkuadru dhe pjesën shëndetësore, kjo ishte ajo të aqunë para luftë në njërë telegrafike, sepse shënimet janë shkrume, janë të dokumentume, të faktume, aqë sa kina mujtë me i gjithë, sepse ka pas shumë problemë se të rdove se janë djekë, janë shkatru e tjera, tjera. Pas luftës, ne mendum se u qetësum pak në të kuptimin, sepse u kry lufta, u fitur lufta, mbaroj, damet ishin gjithë populore, me të gjdukon, me pasoni, me pyje, me male, me toka, me kafë, gjithë ka shkatrin. Por, filloj në 2001, filloj lufta atje në Macedoninë e Veriut. Kur tash ne, tash me të borgjën aty në sësish borgjë, por obligim moral, që t'ju ndalim dim tash gjithë shqiptarve se dikun 87.000 vetë u dashtë me u zhvendosë prej Macedonisë me ardhë në Kosovë. Dhe për një kod 3 vjeqare, ne u dashtë desa u nënshku marveshja e horit atje për një stabilitet të qënë politikë.
Por nuk gjati shumë, fillojnë edhe probleme në Preshevë, me në Veçbujë, në Aftës, 2002, 2003, 18.000 e sa njerëz një kanë mësuj Kosovës për t'i strehu, sepse normal. Jo obligim, por ashtë ai ta qymë taman obligim vlaznor. Po, e ndërgjegja e jonë, sepse gjithë patën kontribun në njërat veta edhe në atë kohë. E dini fort mirë, ju në Macedonisë a kanë qenë strehu. Pa tjetër, ka patur shumë të strehu. Tjera, tjera. Pra, gjatë gjithë këti rukëtimi, o dashtë mu morë me të gjitha këto sfida. Të e në sfida ta qymë ma shumë lufte. E ta është sfida po që mujë me bisedu, nëse keni kohë, mujë me prezentu edhe anën pak ma të mirë, tash pak ma zhvillimore, pak ma humane, pak ma paqësore. Pas shiu del djel, po shruzojme. Dul djel i dikur, dul edhe për ne edhe për gjithë shqiptarët, dhe e falë rezistencës gjithë kombëtarët, duke mos përjashtu edhe ushtrinë shqiptarët Kosovës, du mjo përmen një fakt se ne i kemi ushqy këtë ushtarët e ushtrinë shqiptarët Kosovës. I kemi pas një marveshe interne, që ndimat dikun rrath 20% mi au dërgu direkt në përshtabe, dhe kjo ka funksionu shumë mirë, kështu që ne jemi mundu të jemi logistika e ushtarit, sepse në standard ushtarake ishte 1:8. Një ushtarë, 8 tjerë rrëti për mi ndimu, kështu që qaj 8 që ka qenë populli, por në qatë 8 që në qatë populli ka qenë edhe shoqata në anëtarise. Edhe shoqata juaj. Mirë, bërë e në fakt që na i tregove se me thënë drejte nuk është se i dishim gjithë këto punë që jam bërë në prapaskenë, sidomos në ato vitet të vështira për gjithë kosovarët. Por ashtu si që the, tashmë jetojmë në kohra më të qeta, edhe pse her pasere me lëvizje, normalisht populli këtu gjithmonë ka patur nevoj për një ndim në qëfar do lloj forme. Si po qëndrojmë tash, edhe a janë njërzit, a vazhdo njërzit të jenë humanist ende, apo ka rënë kjo ndjenja humanizmit? Ne gjatë gjithë këti rukëtimi e kemi theksu edhe theksojmë. Shqiptartë ku do që janë humanista. Mjaftonë mi prek në damarin e bëmjërsis. Dhe aj damarë do të me qenë shumë i sakt, shumë transparent. Këtë po e theksoj që mbetë nështë pa u përmenë kur ishte tërmeti në Shqipëri. Mbi 1800 njerës ka nërë në Kosovë. Shoqata në anë të rezi ka stërhu gjithë ata. Me një prononcim medial e gjithë diaspora, gjithë familjarë tu dulin në shërbim, dikush me shtëpi, dikush me ushqim, dikush me shtroj, dikush me mloj, dikush me para, dhe thotë shumë shpet dhe nuk e patëm atë problem. Pra, e prekem damojnë në bëmirsis dhe populata u zhu. Nuk është taj problem. Pra ndaj e patëm edhe këtë sfidë. Shqiptarët janë humanista. Definitivisht, edhe jo calë njerëz ata që kanë, por edhe ata që kanë pak ma shumë që s'kanë. Edhe ata japin pjesën e vetë në gjatë gjdo aktivitetit që ndodhë këtë detim. Kemi shumë rastë, kur ne i dërgujmë ndimat, thëtë jo, më falë se kësa e radhë mu ka përmisu gjendat, shkote tjetëri. Solidariteti i atyne. Ne filluëm 2002-2003, kur u kryjë dhe perioda e emergjensës, nështë ta është për interesin e juj, se për 99-ës, në korek, në antona, kur kuj lukta, kur në shku marveshe e Kumanovës, gjithë ne imi këthy me popull. Ashtë nuk marrë men historia, gjithë njërzore, për një kohë ka që shkurt më këthy gjithaj popull. Me një vullnet, jarë zakonisht madhë për me jetu në shtëpit e veta, edhe pse e dishin, që janë shkatru me damtu me gjitha, por do njej më varë në shtëpit e vetë, në trullin e vetë. Dhe në korek, falë, programit botnuat të ushqime dhe komisariatit lartë për refugjat, nga gjithë bota, ne kemi ndimu 1.200.000 njerëzin atë kohë. Kjo ishte një arsy, sepse e bëmë edhe rezistimin e popullësisë. Dhe në atë kohë, me 16 gusht, i kam shënimit originale, 1.680.000 banori ka posë Kosova. Ja, edhe të regjistruara. 80% ishte kriteri që u murë nga ne, edhe u aprovu nga Komersiat i Lartë për Refugjat dhe Programin Botnor të Ushqimit, në baza mujore me undimu këto 1.200.000 vetë, dhe në fund vitit, 99. Prej 2000-shës, dhe në 2002-të, dhe me 36-ën, kemi shku të reduktu, varsisht prej zhvillimeve të poplit, zhvillimit familjar, ndërtimeve tjera, dhe me 36-2002, ne kemi pas 230.000 familje, të cilat ja kemi dhonë dhurat, shtetit që u kryu, institucioneve të atërshme të përkoshme, në administrimin e UNMIK-ut, por
Departamente për Mirëqenie Sociale i Shtetit të Kosovës, dhe me ato familje, shteti ka fillu me investet, s'ka pas nevoj me dal me volum të fort, me a fillu me dhonë ndim monetare e tjera tjera. Kjo do thot ishte aja pjesë, edhe pse na nuk ndalem. Prap dhe ma mërmendja se ndol, nuk ndol ku në bot, që me dal ti sot në Kosovë nuk she arom luftë ma. Në vendet e tjera enda është aroma lufte, Shkotin, Bosnë, në saje vende ka aroma lufte paregullësi. Këtu është një damon, jashtë zakonisht i veçan, ishtë vëndinit shumë të malë. Muj me vazhdu nëse do një fejtë dhjetë dhjetë se knejtë. Ne mund të vazhdojmë dhjetë ande, për e kemi kohën e limituar. Normalisht kemi mundësi rastet të tjera për të biseduar edhe për nga të reguar historitë tuaja, pse jo vim dhe në terene dhe shohim punë në pashtu dhe rëfime. Ju falenderojmë shumë që ishit këtu, kënaqësi shumë e madhe për nga të reguar për gjitha të periudhe dhe bravo për ndimën që keni dhënë dhe vazhdojnë i ta jeni. Këj popël mos të nërkosët fërë, se aty ku jetë në rëzik, aty jemi ne. Aty jemi jo, falimderit shumë. Ishte kënaqësi. Mirë, tani të vazhdojmë të ndjekim mendimet e qytetarëve ndaj pyetjes që ju ka bërë Beatrisa. Të gjithë ata që punojnë, shpesher me zi e presin të shtunën dhe të djelen. Dhe gjatë javës bëjmë plane se si të kalojnë këto dy ditë. Tashme e Ministrinë e Vjeshtës, do njëherë ndryshon edhe rutina se si e kalojnë fundjavën, ande jemi këtu tek pjesa e një bornit për t'i pyetur qytetarët se cilat janë planet për këtë vikend. Si preferoni me i kalu vikendet tash në Ministrinë e Vjeshtës? A keni ndonjë rutinë apo diçka që e bëni? Jo, varet prej obligimeve, varet prej disponimit, edhe prej kohës, do më thonë ka disa faktor që ndikojnë, po jo, do mos doshmërisht ndonjë rutinë kështu e. E kur e kemi motin e mirë së sot, cilat janë vendet që i frekuentoni më shumë? Pa, si zakonisht, Kosova edhe Shqipëria, si zakonisht. A keni më shumë dëshirë male? Shka që është kohë ma e shkurt, ma. Drejt me thënë, unë ma shumë kam qenë deti, se sa mali. Puna kena orë këtu me pushime veç si shpejt e shpejt. Në jetojmë jashtë dhe i kalojmë me familje. Pri cilit vend keni orë? Kena orë prej Zvicrës. Ku shkoni me familje më shumë? Me familje më shumë. Puna këtu jemi prej Prizrenit dhe jetojmë në Prizren. Amo me familje më shumë të rrim atje. Në shpi, zbashku, për e kemi fatin që e kemi edhe prind të ofë, vlavin, edhe kështu që i kalem shumë vikendet bashk. Dhe thot më shumë në Prizrenë se në Prishtinë? Jo, në Prizrenë me në pushime, amo atje jëmë të folë për në Zvicër. Për në Zvicër? Po, atje i kalem mas shumë ti, se edhe atje punojmë edhe jetojmë. E në fundjave keni pushim për i punës, apo jo? Po, zakonisht po. E dim që Zvicër... Nëse s'na jep gruja pun me përgatit bukë, me fshina i sa namo... Apo i ndimoni duhet thot? Po, normal duhet. E dim që Zvicra i ka bjesh shumë bukra, a shkoni diku me bëndo një piknik? Po, piknike dhe tani zakonisht edhe mu shkojna mu skijot, se edhe thmija preferojnë shumë. O shi që a kështu në djelë zakonisht, për vikend në të gjenë jam, gjithë e këmë vikend, por dalim natyre, dikur në bjesht, për të mahanë kështu shetitëm. Ku për shembul, në cila qytetet Kosovës? Për në digja, qëka të mënë në universitetet, dalë, për shumë rralë dalë, po na jemi një fshatë afer Prishtinës, Grashtinës, është natyre e mirë, bjesht, ujtë e pasë, shumë të mirë, ati nga të pushej, dalë. A blenë një me familje, me shëqëri? Po, me familje, dalë, po. Shtu që... Sa është relaksuese për juve? Po, është qyshja, se pëndruhet pak ambjenti, ajri, ujë, gjitha të është një qëtësi, qëtësën, shpirtështë.
Nëse qëndroni për shembull në weekend këtu në qytet, në Prishtinë, a mendoni që mundeni me pushu mjaftueshëm? Po më pushu po shojmë sa dorës për çfarë pushimi. Nuk është i njëjtë, a? Ajo më vjen. Çka ka në Prishtinë që nuk ju lejon? Në Prishtinë janë të ndarë të mira të Zotit, janë veç pak si thon e teprume me automobile, një zhurmë shumë e tash natyrisht edhe ajri pëndotet. Apo dhe ne, nuk është sikur në fshatë, sikur në natyre. Tu shkallon e zbashku? Mirë, vëllë, mirë. Mirë, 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 po moshën e komunet. 69 vjetë mërtes. Zbashku, a? Zbashku, vëllë. E ku shkoni ma shumë zbashku, kështu, ku mundeni me u knaqë ma shumë? Po shkonëm të qikat, e pak. E qikat? Po. A shtunën, a zilën, a punojnë, a non-stop. Sa është e lëshme për juve kjo? Bal, e lëshme po, ma mirë me punuse me qidyrën, mja qidyrën dikojna. Sa ndini nevojën me pas pushim të paktën të djelën që me pushu me familje, me shëgjri? Pa i ka njëri nevojë me pushu ka njëherë, po e kina një rrë shkurt shtunën e djelën. A gjeni ko që me dalë me relaksu në ndë një vend, ose në Prishtinë? Gjojku, jam gjyshe 12 herë, gjojku me nipa, me mesa, me krejt, gjojku. Edhe punoj, edhe gjoj kjo me dorë me familja, e ja ku me ditësër shumë, po... A i keni një patë mbesa këto afer të kënda, po dhe jashtë Prishtinë? I kom edhe jashtë në Gjermani, po kom edhe në Kosovë, kom bëllë, dhe shdëm dhejti kom krejtë. Go gjo shumë paska, gjyshe e mirë. Po e, po më njërë në mikon gjyshe e mirë, non e mirë, punëtyre e mirë, po tash nuk e di, tjetër kush tash, se më njërë Nuk po dyshoj që jene. Më njërë na, me kon, tash, se di. E në këto momentet kur ki pak pauzë, kur keni pak pauzë për i punës, ku shkoni ma shumë? A preferoni diku në qetësi, diku larkë qytetit, apo ku? Valoj shumë pak, ashtu se edhe kam një nënë plok, i ka 85 vjetë, edhe njëri vish një nënë e ko. Edhe tona i lorë një herë ma shumë të nënë ma shkoj. Po dhe shkoj ka njëherë, shkoj në Prizrenë, shkoj, sidomos në qesit mija, me zërë së vithin. Shkojmë në përmesh, në përpishi. Në ora një vogër. A deli me shoqëria, deli me familje? Dole me familje. Ku më shumë, qëka preferojnë edhe familja? Po familja preferojnë edhe me dole Prishtinë, Lipjanë, ku kemë punë. Qëka preferojnë ju të bëni në fundjavë, shtune edhe djele, që me relaksu, me pushu, të arzë qëtinin e vjeshtës, kështu ma shumë? Pa të vetën, pushimi i nevojtë i zdo kuj. Po. Por kur nuk ndigjoj lajme, kur nuk parlament, unë jam i qetë shumë në dileve. Se parekullësit mbaja, veç rana o mush Kosova. Do të të shumë në dile e ndalë një televizorin kështë? Po, e ndalë, gjithë e si, e ndalë natyrë. Po. Natyrë ku për shumë dile? Po, unë në ngërmi, që atje preferoj. Po. Cila është rutina juaj në ngërmi kështë? A vraponi, apo vetëm ecni? Vetëm ecëm, vetëm ecëm. A shuqëroni prej dikujt apo vetëm? Po, me shuqën dalë, po shumë vetëm, sa e të kemi do nipa, po duhet një një mirë u mu kujderes për ta. E për posë gërmisa, atë dhe dikun me nipat të bashkë? Po, ljodra, kur kërkuje një shuqëni, po. Do të shtu në djele, e keni kështu për vete? A, vesh për vete. Po është me familje. Ku shkoni me familje? Po, ajo kryesisht në shkoj vizitojt prindë. Në vikend me gru me fmi kështu kaqë. Po me punë të fishë. Si në për shambull? Po punë i rrët shpisë, i regulloj të ashtë lullet, i qëtë në përvena vetë ashtë. A është më shumë e lëshme, apo relaksuse jo, për juve? Për mua relaksuse. Për mua relaksuse është. Si ndihen e kështu kur punoni? Kur punoj shumë mirë ndihen. I qëtë, i relaksum, e krejtë. A ka ndo një vend ku shkoni që e vizitoni, dili bashkë me shoqëria apo me familje? Po të fëmija, të fëmija. Ja ku jemi sërish, faleminderit shumë gjithju që po vazhdoni të qëndroni me alarmin. Tani do të ndjekim bashkë një material të cilin kësa herë na e sjellë Sofia. Get you.
E qre me jupi tash e shumë vite të pandashë me ka aparatin, me të cilin ka vizualizuar gjdo pamje të bukur, e po thuaj se gjdo moment që ka par syri ti. Pasioni ti ndaj fotografis ka lindur shumë vite më par, or historinë e veçan të këti momenti, e tregon me shumë emocione. Pasionin, ose pasioni ka i për fotografi ka fillu si në zonë si shullës mesme. Mirë po, gjenizën e ko të mahershme, si fëmi i shkullës fillore. Unë jam nga Dimas, ka qenë viti i tretë apo i katërt, klasa e tretë apo e katërt, kur ka orë një fotograf, na ka bo fotografi, edhe thotë se të haunën i bi fotografit. Të haunën me qefën e gjithë notën s'kan fije të djelin se do t'a shohë fotografin. Edhe thotë, i pruni fotografit, i shpletoj, mirë, por nuk o fotografia ime. Edhe thotë, nuk është, unë i thonë po, te kje lullja këtu, ke bo foto. Au, po, tha po, e kam... Kam bo ai gore se nuk kam pos film, tha, veç e kam shkrej pa ashtu. Au, so keq. Jam thuj kështu shpirtnisht, taj nuk di, sot më duko që e përjetoj atë thymje. Edhe kam thonë, kam fillu, kam qojt, edhe kam thonë nëse rritëm do njëherë, do të bohem fotograf, por nuk do të mashtroj asken. Edhe beso që, do më thonë, pa 72 se e tash jem 2022, nuk ko njeri që mundet me thonë ke mashtru, ke thonë të kom bo fotografi dhe s'ma ke bo. Kom pos rose kur mu ka argju filmi negativi, edhe fëminin se ka qenë që ka kërku me i bo foto, unë e kam hop aparatin, kam thonë, vjen kesh, po nuk ka film, s'ka kushte. Kështu që kam qenë shumë korrekt me të tjertë, e kam bo shumë me pasion, edhe sot e boj shumë me pasion, a unë materiale asnjëherë nuk ka orë shprejje të unë, kështu që besoj që gjithçka kam bo shumë mas mirti. Nuk kom po zishka të tilë. Zishka të tilë, ja. Po, ajo qka më ka orë në mendje, qka më ka orë në kukë, asë njëherë nuk kam pritu me realizu. Ta marë shembul në vitin 97. 97 vendosi me një shok timin me shku në Mojet Lybetinit, me 2 gusht, është ajo tradit. Edhe shkoj, kur kemi mrejte gjysa, ka fillu një shi madhë. Edhe i thomë në ati shokut, i thomë ne ma ofër në Mojet Lybetinit se kemi posë asë njëherë. Kështu që t'lak t'jem në ton, t'lak këton, po vazhdojmë, edhe shkujmë. E kur kam rrinja tje, e takoj Gjeladin Regjepin. Gjeladin Regjepi atëherë ka punu për gazetën Zëri. E kish morë një fotograf tjetër. Kish morë, edhe bëjt ashtu normal që këm bo fotografi, edhe të tjeq, a ko mundësi, po mundë qyshja. Edhe kemë një fotoreportaj në Bujkë, dhe me thonë, me 2 gusht 97, që është dishka veçantë, shtu të fotografi tjera, sepse, unë e bëja i gore, ka njerë thonë, edhe oshtin duket në ka lokë shiva, ta se i partisha, më mos s'kim shka flosim. Edhe, në Lybetenë, më pasaj kam hypë edhe 5 herë tjera. Kam qenë, harrua me tregu, kështu për fotografi natyres edhe fotografi me të knotë shpyrti, kam qenë 3 herë në Theth,
thejthi pedikur, thejthi në virit Shqipëris atje. Njëherë kam qenë knej ka Valbuna, ku kam hec 7 ure gjys, atash me ato pejsoje, me i zonë kështu prej Valbune, dirin theth, është mrekulli e Zotit. Zakonisht kam punu me aparatat të tjerve. I kam huazu ote fotografët, ote shukët. Edhe për herët por aparat të imin personal kështu kam bo vitin 91. 91, një aparat ka qenë gjysën profesional. Ndërso, maheret, ose jo, mas 91 që nga posh, kur se të reguva të 89-ën, kam fillu kështu me qenë shumë aktiv. Kam posi djollë të mbotës në Belgjikë, i cili kanë rru jetë para vitin e kalumë. A i më kanë ajtë gati shumë, a i është quajtur Agim Gjemojli, që i jam mirë njësë për jetë. Nuk më kalon pa aparat, më ka pru kanon, më ka pru praktik, më ka pru 3-4 aparata kështu profesional, edhe nuk kam hjek tani, kam qenë kështu, kam qenë, mund them, kam qenë i pajisun mirë, me ndimin e nipit, edhe me ndimin e një dojes, edhe ajë gjithashtu është mërgjimtor në Belgjikë, një Muhammed Goshi, edhe ajë ka huazu, jo më ka huazu, për më ka folja aparate, diri so, une e kam pos pasion, nuk kanë dosht me mlonë asë një herë dhe javdikështu për nërë dhe si obligim moral, edhe nipit edhe dojës. Ka qenë pjesë shumë organizimeve e momenteve bashkë me fotografi të cilat i ruan në format të ndryshme. Ka edhe shumë histori bashkë me to. Absolutisht po edhe nostalgjitë modhe. Ona kur hynë kompjuter, edhe hynë fotografitë vjetra, shpesh më kanë dohë 8 orë kur nuk jem qu prej teri që më ka zonë gjumi. Edhe kur nuk më ngupna, kur është knaci kur e denë se masë gjdo fotografie jeti. Do thot je person që te ke bo atë, dhe më thonë edhe të kujtuat në gjorja, për mes fotos të kujtuat shumë qka. E janë foto pak maherët ishte këto, ishin dy njerës, ishte ajë Skënderi Drizi, i është gazetori i kësoj epokës së re dhe i televizionit Fesina. I ndjerë tash. Ishte Sabri Berisha, një njeri shumë i madhë, një njeri i është drejtori i shkollës Gjonë Sereqi, njeri me vlerat mdo. E tash, kur vishte një fotografie tjilë, qarë nuk e pa i analizu, pa u nëllë, edhe me të kujtu kush ka qenë Sabri Berisha, kush ka qenë kë Skënderi Drizi, kushaj, e bënat krahasimin. Për qefe kom posë fotografinë artistike. Fotografinë të cilën e shef njëherë dhe se shef kur mo. Gjithëherë kom posë shef të kem aparatin në qofë, ose të kem ofër, kështu që mos të mik asë një insert që është i rëndësishëm. Kur fotografoj kështu në për evenimentet të ndryshme, munduam që mos të mik asë gjonë. Ka ndodhë që kam bo fotografi me një evenimentë deri në 600 foto.
Mi e po gjithherë që u mundu që mos të mik asnjë pomje, kështu e vlefshme. E natyrën e dushëm, jam me një farfurme, jam ambientalist, se shto të djele, jemi një grupë shukër që dolim natyrë, kam fotografi natyrës, edhe dikur që i kam bon, edhe tash kom shumë, e dikur si pasion, është duhet me rruj, sepse një film i ka pos 36 poza, është duhet me i participu ato ku pi hargjën, qysh pi hargjën. Ndërso tash, banë sot duhet, se tash me në të formën digitale ki sot duhet. E keqja e fotografit është kur me një moment caktum ti në vend që me zonat kuadrin ti e ke aparatin e shumët. Nuk është, dhe me thonë, janë ato cintat e sekundit që ti s'munësh me realizu kuadrin. Edhe qaq bon në nërvës, qaq thejë në kështu shpirtnisht, që i thonë, e mërë zëtë, pse më duhe kjo. Kështu që tregova deri para 4-5 vjetë, une pa aparat, pa kështu, pa qëndë, nuk om. E tashti bëj fotografi, kështu në evenimente caktume, normal që pa aparat nuk jam, po kështu zakonisht tash bëj fotografi me telefon. E kur me telefon së nëzirë, jasë një herë shka duhe, sepse mas porit dhvynë kuha të shumë, edhe unë e thomë shpesh, diri sa e bëj një fotografi me telefon, me aparat e bëj 30. Plot nostalgji e kujtime, eqa si që njojnë të gjithë në qytetin e ti në Ferizaj. Ka shumë për të treguar rreth tër viteve sa bënd të realizuesh me momentet e të tjerve. Ata që më kërkujnë, ta shë është forma e letë kështu, për mes Facebook-ut e Messenger-it, i për cilë dherit e të tjerët, nuk ka mu mundim. Jo mi qitë ndjetër, jo... Edhe hargjimet janë minimum, ose s'ko hargjime hitë, sepse unë e ma nuk i bëj kuj fotografi. Kështu me pagjes, ose me një farforme me kompenzu, po është ajo forma për mes kompjuterit, e për cili gjithë shka bëj me qef, edhe nuk më vje mërzi jasë një herë me më thirë, kush do që më thirë, me bo fotografi, shkoj, ju bëj, ishti me një USB, ja jape pa kur farë kompenzimi, zutin e rrujqë, o kry. Me një farë forme mu ka, të thashun e maherët, mu ka imponu tash se 3-4 vjetë e fungnit, 5 vjetë për thomë. Kur gjithë kush e përdur aparatin, këtë celulorin për fotografi. Tashune nuk e shë të arsyshme me bojt. Në realitet është shumëherë mikit dosanës që thomë e malkoj vetin, pëse boje mëra petë thomë boje sepse tiku, fotografia që nështi kime mojtë me në tonë jetën. Po, me mullur prej fotografisë, ju asë njëherë. Tash, në bjesh kur dolim, që kem nëj dalë prap me aparat, ju me kësi me celular, edhe në rostet ndryshme kështu që më ftuin, e marë aparatin se e din që pa tjetër sanë gjejën, tjetër gjejën e i fotografi tjetër. E këto gjore që i kam përqjel për, moj me thonë për 20 vite këtu në komunën tunë, edhe jashtë komunës tunë, tash kryetori komunës e ka fotografin e vetë, kështu që une dalën e shumë rol mikin kështu, jo
te varrizat e dëshmurve, jo të bimet të ndryshme, po ato e bëj për arkivtimin. Jo që është atë arsyshme, nuk i bëj për dikon tjetër, po i bëj për eqen. Ja, e fundit ishtë tashke kë festivali i karikaturës, ke që që alo si kom postu në Facebook, se s'kam postu ku, kam qenë shumë i zantë. Ose, para kësojna, generota e quajtur generota e arte e gjimnozit, që prej dy klozve, me siguri, jënë mas poku, jënë një 10 doktora që kanë dollë mjek. E, krajt me fakultete, ku ta di unë, sa në më thiri se gjdo përvjetër që kanë postu, unë i kam përcjela ta, në 10 vjetëre, 20, 25, 30, 20, tashtë, 50, thunë, iqa vjen prapë, po tashtë në ryshe vi, ha? Tashtë unë i bëj fotografi, sot keni qifin, ju vishë ma epni një USB, javqes aty ju tani qysh i doni, tek i doni, është problemi juvi, unë mo fotografi letër nuk qes për kërkon, nuk qes as për veti, po, për familje time, po, për të tjertë ju. Donë me qitë letër, që të vetë është mundësia, te unë e monë nuk ko. Edhe pa kur farë kompenzimi, më thëpë, so, ja, nuk, kur gjonë nuk ko nevoj. I kam furnizu pilotë, kështu, Riza Jase, ma largë, me fotografi për librat e ndryshumë, sepse unë kam përcjellë gjithë shka. Edhe absolutisht pa kur farë kompenzimi kanë bëtu njërë libra. Shka është ma e keqja, ku posë rras kur asë në gjysë fjallie nuk e ka shkru në atë librin, që une ja kom bëfru për shamull 70 fotografi, ose i këfë ma të e para marvesh, nuk e ka po të arsyshme asë me thonë, mu falenderu me thonë, i falenderu me qëre me jupit se më ka furizu me fotografi të cilat i shifni në libër. E veçan tjetër e fotografit është edhe dashuria e tij e pa kusht ndaj fotografisë. Eqa të regonë sësi me shumë knatësi shkon tek momentet e veçanta të njerëzve për ti fotografuar pa asnjë përfitim. Kjo është diçka intereson të une. Moj me thonë në mënyrë spontane që kom doshë miru negativat. Edhe i kam rrujt ato celluloidin, do të thëtë. E kam posë dikun një dy paketa. Mirë po, shtëpia ime është me podrom, edhe njerë ka rënë një shi madhë, kështu që mi ka dëmtu, të dy paketat mi ka dëmtu. Qështojnë, fatë në fatë keqësi. Une prej dëmtimit të aty në dy pakove me celluloida apo me negativa, e pose do me thonë ujë është i dëmshëm për ta, edhe ajo thurë nuk ja vlinë. Kështu që kam fillu me pasaj e ka morë filmin të fotografi, edhe zakonisht fotografët e ka nollat gëzhujin, e kanë shqyrcu për diçka tjetër. E unë i kam thonë ma jep gëzhujin, sepse du me pasaj me arkivu këtu. Kështu që kam fillu me pasaj të arkivojnë në atë formë, e kam vënë një letër, kam shkru që ka kom fotografu, në diso i kam edhe vitet, në diso veç rosët, moment, ato evenimentet që kam fotografu. E kështu kam vazhdu, dhe më thonë vitet e 90-ta deri në 2004-të, nëse nuk ka bëjt që kam fillu me aparat digital, deri tash i kam deshifru apo i kam digitalizu përmi 1700 negativa apo kësi celluloid, dhe s'po di si thëmë.
Kam edhe disa të tjerë që pritin me i deshifru, po forma, qysh e kam deshifru, apo qysh e kam qitë në formë digitale, kam pos kohë të menoj, ose prej aty në, qysh si me thonë, prej gabimeve njeri ju mëson. Çdo negativ e kam këtu këtë skanerin. Çdo negativ në skaner hyn një chip i aparatit, edhe e shef, e ka ekranin e vogël, e shef çdo fotografi e shef, edhe tash ajo që të pëlqen e nol, është në chip. Ajo që të pëlqen e kalon. E kështu do të thotë çdo negativ pasaj ka fshin gëzhule, e kam vënë numrin negativi numër 122 ta zëm. E kam një fletore ku kam mbajtë evidencë për mbajtje çdo negativi. E ta zëm numër 122 thotë fotografi në palestrën sportive Bill Clinton në takimin e volejbolit, thot, ma betex, ljubetini, ta zonë, ose kështu diçka. E, do thot, këta 1700 që ka i kem deshifru deri tash, se cili e ko adresën, se cili negative, ko adresën e vetë. E ko adresën e vetë, do thot, e ko numrin, edhe në fletur e ke përmbojtjen. Kështu që besoj që e kam bo një pun që është do tjetë e vleshme për ma vënë, unë gjithmonë nuk do të jetoj, po nëse ky material imi i mbetet arkivit apo i mbetet muzeut qytetit, atëherë e kanë shumë më lehtë ata që duajnë e ulumtojnë atë fletorën me përmbajtje të negativave, edhe morën ato që ka ju duhet. Masi, kam kalu në aparat digital, me pasa i kam arkivu në formë të DVD. DVD. E kam dikon një 600 DVD, përmi 600, të cilat kanë fotografi prej 500 deri 1500, e që mi mledh të gjitha, mi mledh me negativa, me këto, plus kom në për kësi, në për USB-a, kom në për qipët të ndryshëm, e kalujnë 500.000, nështë ta 600.000, 20 e diso, po është më rëndësi që në format të ndryshme, numri zohë rritit numri i fotove, edhe më në thomë është fati i qytetarëve dhe i të tjerëve që mu më ka shumë një me i arkivu, me i rrujt të. Mira fotografi të cilat i ka të ruajtura në format të ndryshme, planifikon që të jetojnë gjatë qofte dhe t'i dhurohen muzeut të qytetit si krijimtari e tij. Evenimentet e rëndësishme, që unë i shoftë rëndësishme, do të shkoj edhe pa ftesë. Të të tjerat evenimente, nëse me ftojnë, shkoj, nëse ju. Për nëryshe, besoj që tash, nuk e di so kom të drejtë, por tash të gjithë janë bërë edhe kameraman, se celulari për jam mundëson edhe me gjiru, edhe janë bërë fotografi, janë bërë të gjithë, kështu që gjithë shka tash e tutje me ftesë normalit. Treguva dhe maherë që nuk muj mi u thonë ju njerëzve. Te rastet veçanta shkoj ku e shohë që onë shumë me arsyshme pashku nuk e lëm. Edhe normal që bagazhi shtuhet numri fotografive edhe pasioni vazhdojnë.
data të rëndësishme. Vende me bukuri të papërshkrueshme do të vazhdojnë të jenë pjesë e objektivit të aparatit të ECRE me Jupit. Jemi sërish në studio dashur miq për të vazhduar tani me bisedën e radhës dhe sot është dita ndërkombëtare e fëmijëve në muzikë. Në fakt, unë vajzën që do vi tani është një këngëtare, një talent shumë e madh, e mbash mend ende si fëmi, po kur e pash tash që erdhi është rritur edhe normalisht është bërë akoma më talentuar. Kështu që kemi shumë kënaqësi ta kemi këtu për të folur për gjithë pjesëmarrjet e saj nëpër festivale, se si ka shkuar deri më tani karriera e saj, le të themi sepse është ende në fillimet e saj, ja kuptohet, e shumë të tjera, Vlera Kastrati, kështu që ta mirpresim. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Serving up like 5,000 degrees. It's almost ready, we've been craving, it's our week. If you want it, I got it. I'm hooked on you like phonics. Lera, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë. Naci që t'kemi, si fillove ditën fillimisht? Mirë shumë, jam konshëm e gëzuar për me arë këta. Na vjen mirë. Lera, si janë zakonisht mëngjeset e tua? Zakonisht nisna në shkollë edhe kur kthena për shkollës kam shkollë muzikës edhe atë ushtroj piano dhe ndonjëherë një javë shkoj tek mësuesja ime për me mësu këndimin. Kokë goxha angazhume, që është po duket tash që filloi edhe shkolla më në fund. Shumë, sepse... Atë kishte mungu kjo atmosfera. Po pak. Normalisht kjo greva besoj ju ka bërë pak probleme, apo ju kënaqi që ishit aty? Dyat, mu e ma shumë kum posë mundësi për me mësu këngë edhe me eksploru muzikën, po apët apët më ka marrë mali për shkollë. Normalisht, kuptohet. Lera, unë e thash për në fillim, unë ty e di shumë e vogël, po ti do me thënë që ke rri që ke bë vajzë e madhe tash. Si ka shkuar deri më tani, ti ke marrë pjesë në për shumë festivale, apo jo? Në trego pak si ka qënë këj vite dhe ku ke shkuar, qëfar ke fituar? Këj vetë ka qënë ma shumë i qetë, sepse ndryshime zonit dhe nuk mërë me këndu shumë, po vitin e kaluar ka posë ma shumë festivale. Vitin 2020 dhe 2019, kum shku të Top Talente, ku kum rritë deri në finale, më konë shumë mirë edhe fantastike. Në 2017, nëse s'gaboj 18, kum shku në The Voice edhe kum shku në shumë festivalin ndryshme në Kosovë. I pas ke eksperu gjitha, shumë se eksperienca, sot kanë kalit përgadit gjatë të viteve. Besoj që më kanë përgadit shumë, sepse tashtë nuk kam që shumë frikë për me këndu më shumë skenë edhe nuk emociona që shumë. Vojsi me sa di unë, dirit të cila fazë shkove? Dirit të audicionet e fshejura. Dirit të audicionet e fshejura. Besoj që e kom meritu dirit që atë, sepse nuk kom di që qëmë për muzikë dhe jam konë shumë e vogël. Pa tjetër, po të Top Talent kishë ku dërnë finale, që është pastaj një mësim që e ke marrë. Rikëthim u fëqishëm. Një rikëthim u fëqishëm, edhe di që të kanë thënë shumë fjallë të mira atje. Po, ka qenë shumë mirë në Top Talent, mua personalisht më ka pëlqy shumë. Edhe jem konë shumë emocionune për me shku atët. Dhe me vazhdu me marrë pjesë në konkurset të tila? Po, besoj që po, për vetëm tashtë duhet me pritë diri sa të shfoqen në një, sepse nuk ka. Normalisht, për momentin janë në pauzë dhe kjo pandemi duke të kur i ka këtyrë, po gjithsesi ka plot aktivitete. Ke menduar për projektet të tua muzikore, për coverat të ndryshim, ke publikuar në një këtyrë? Po, kam covera dhe kam posur qef me une, me bo një koncertimin me piano dhe mi fitu njerëzit veç me këndo. Ti edhe me piano tash, apo ja, si përshkon kjo pisa pianës? Mirë me piano është mirë, e kam tash të pianën ti me këmë ble, dhe besoj që këmë vazhdu mirë edhe kam qef, mi mësu këngët edhe me bëko vera. A të kanë dimuar shumë që ti esh edhe më intonume, më mirë me performatës? Po, definitivisht, sepse mon me ushtru me piano është më letë, mi kopë të unetë. Definitivisht. Nërko, për koncertin ka diçka konkrete, ke buat planifikimin, apo është diçka që është për të ardhmen? Për të ardhmen, besë që po amo kam një ide dhe pikturë e diqysh. Në vazhdim, qëfar mendon të bësh për momentin, koncertet janë në pauzë, por si e shikon, apo fokusit e shkolla tashme? Njëher
Mërej kam fokusin të shkolla së tashtet dhe jam klasë 9 dhe kam qef me mësu ma shumë. Është një vetë rëndësishëm. Edhe kam qef edhe me muzikë më zhvillu edhe presë që me dalin dhe një talent. Në shkollën e mesme, do vazhdosh edhe shkollën e mesme studimet të muzika apo kendo një drejtim tjetër? Të thamë të drejtën, jam e lidhër dhe nuk e di mirë, po kam qef të shkuar e të shkaj në shkollë muzikës. Definitivisht, edhe ja vlen në fakt, sepse ti këtë drejtime ke nisur edhe besoj do arri shumë gjatë. Lera, ne nuk do të lëm vetëm të flasësh, sot edhe do këndojmë pak, ti ke përgjedhur një këngë apo jo, që do të na këndosh. Mikrofonin e ke aty, sa ta marim konfirmimin edhe nga regjia, nëse jemi gati me muzikën teknikisht, jemi gati, kështu që kur të duash skena është e jotja dhe shijoj aty. Rastësisht më e kujtuar si u bëm nga gjithçka në një asgjë. Asnjëherë s'kemi besuar dikush nga ne do ish larguar, me sa duket gjërat kanë ndryshuar. E tani në dhomën ti me vetëm fjallët tona më kujtuan si u bëm nga gjithçka në një asgjë. Asnjëherë s'kemi besuar dikush nga ne do ish larguar, me sa duket gjërat kanë ndryshuar. Ishte histori e shpëtuam do të asti asun në miliona kombinime. Si kjo histori ma nuk do të gjej asun, jo asti. Mund të flesë se dhimbja më lezgjuar si u pëm nga gjithçka në një asgjë. Asnjëherë s'kemi besuar se dikush nga ne do ish larguar, me sa duket gjërat kanë ndryshuar. Ishte histori e shpëtuam do të asti asum në miliona kombinime. Ne do e vuajm, ne do e vuajm, ma nuk do të qej asun, jo as ti. Edhe ullur ati edhe shijuar, edhe rehat. A u knaqe e shijove? Po, shumë, shumë e bukur, dhe më thënë shumë. Emocionu për më kanë këta. Shumë mirë. Ne dim që ti keni të ardhme super madhe lartë. Vlera, të urojm shumë gjitha sukseset e mundshme, edhe besoj që do shihemi sërish kur të na vish me projekte konkrete e gjëra të tjera. Të urojm tani fat suksese për në shkollë. Shumë suksese. Faleminderit. Faleminderit që ishe. Tani do vazhdojmë me disa kuriozitete të cilat na i sjell Shoha. Kemi mbritur kështu në pjesën e fundit të alarmit të së shtunës, ku si çdo herë diskutojmë për të rejat nga showbizit që na i sjell çdo herë Rona. Përshëndetje Rona. Përshëndetje, mirëmëngjesi Arti dhe pranvera dhe gjithë shikuesve të emisionit Alarm. Rona, ka qenë një javë ngjeshur besoj apo jo? Çfarë të reja kemi nga showbizit?
Po e nisim pa humbur kohë me këngëtarën nga Shqipëria, Semi. Semi Jaupa, e cila ka qenë pjesë në Big Brother VIP. Faktikisht aty e ka marrë atë vëmendjen tamam ndoshta mediatike dhe të publikut, e cila në një intervistë këtë javë ka folë për ishtë të dashurin e saj, Bojken Lako. Semi ka thënë se është ndash shumë paqësisht me Bojken, edhe do më thonë ajo i falenderoj gjithmonë, edhe gjithmonë e ka sikur person që mundet ndoshta me llogaritën të, këta e ka bo ditun edhe sa ka qenë në Big Brother. Bojken për ndryshe ka qenë i martuar, për martesa i ka zgjatë vetëm 5 vite, edhe më pas që nga viti 2011 deri në vitin 2021, do më thonë ka qenë në lidhje dashurie me Semin, por pasaj i ndoa, por si pas Bojken Lakot, arsyeja se pse jo ndoa këta dy është për shkak që kanë pas shumë diferencë në mosh, 21 vite diferencë në mosh, por vrejët që të dytë kanë vazhdu jetën edhe merën me projekte, Bojken nuk shtu ashtu ka publiku një fotografi që shihet një dorë një vajze që po supozohet që ka bërë të dashur, për ndryshe ai ka deklaru që prej momentit që është ndonë nga Semi, ai jeton me nënën e ti, do më thonë e bën jetë shumë qetë, ndërkohë që Semi është fol që ka njës lidhjen dashuris me Ron Zaitin, këngëtarin, me të cilin e ka pas edhe një bashkëpunim. Edhe pse them këta është përshkak se është shfaqë që është publiku një video, ku shihen në Roni edhe Semi në një festival, apo diçka ashtu, edhe janë shumë afër njëni tjetrit, ndoshta me shokun bashkë ashtu nuk valza. Jo, po, ato aq afër sa që u puthën, dhe më thënë ma afër se aq, që ziku shkojnë. Por, nuk, asë njëni kur nuk e ka deklaru, me thonë, po jemi, apo diçka tjilë, po këtë javë, dhe më thonë, Roni edhe Semi kanë largu njëni tjetrin prej listës së ndjekve, që kjo, dhe më thonë, edhe dëshmër mas miri, që... Ose ndoshta për ta shukët zjarë një ka Zdafina Zëqiri dhe ato të dyja kur kishin bashkëpunim Roni me Semin komentoheshin zemra, shpirti, tashmë nuk ndjekën dhe nuk komentohen, edhe këngën e fundit me Roni dhe Dafinën Semi se ka shpërndarë. Po, pikrisht aty ka njës, do më thonë mediat me hullumtu, me këqyrë pse, dhe kanë po që nuk e ka njoni tjetri në listën e ndjekësve në Instagram. Si do qoftë, është bo kështu ashtu në një virale një video, Feroz, reperit Fero, i cili ka bu dis, ajo ka qenë këngë Muhamoti që ka bu dis, ndaj Unikatilit, edhe Fero, tash, që tha, javën e kaluar ti që këta dhe ndoshta e përdorin si taktik, i publikojnë vetë edhe mande i thonë jo, nuk është e vërtet, edhe ka arme njerë me një postim që të gjitha faqet në përjetës sociale, edhe mediat, portale do të thot me larguat këngë, sepse kjo nuk e ka publikuat këngë, edhe pse kënga mori shumë vëmendje, sepse realisht gjithë ndoshta i ka interesu fansave ti me disë qëfar disi i ka bu Unikatilit, edhe vlen me u cek që Fero këngën e Unikatilit po ece e pat mare, pat konsideru si kur disë ndaj ti, edhe ka pas një fazë ndoshta një muj që është marë regullisht kunder Unikatilit e ka ofendu gjana tila në Instastory, po tash, po duke që gjanat kanë ranë vend edhe asë Unikatili... Anë përshem për momentin. Po, pak përshem. Asë Unikatili, asë Fero, ma nuk i dhojnë në vëmendje një unë i tjetrit. Realisht, Unikatili nuk është që është marë shumë me Feron. Fare në shta heq, po kë ka konsideru ashtu. Edhe Tajna, këngëtarja Tajna, ka publiku një këngë të re, e cila flitet të botë fjallë do të tëtë për dashuri, Teket, që të kënga, se si djallit i Teket, po. Edhe, për ndryshe, vetë ka shkruj teksin, edhe është kujdes për melodin. Ata lajmi tjetër, kështu i fundit, që e këshim përmbyllë, është për Durata Dorën dhe Elvana Gjata. Këto dje që më një korek të këti vite, kam publiku një bashkëpunim, bashkëpunimi tëre i parë, me zvete, kënga quët Gajle, edhe do të thotë, kam pas shumë sukses, edhe ka qenë edhe videoklipi shumë i mirë, edhe kënga, edhe gjithë... Nga hitet e kësaj vere ka qenë përmendimin të tamë. Edhe atë shumë kam pas sukses, atë që tash po thuhet që kanë me ardhë me një bashkëpunim për në Eurovizionin 2023 për me përfaqësu Shqipërinë. Këto lajmi është bëj ditur nga faqja Eurovizion Kosova, ku shkruan se jo zyrtarisht, mësohet se Elvana dhe Dhurata kanë pranuar të jenë pjesë e Fest 61, pasi Retëshëja ka vendosë që për herë të parë kënga fituese e festivalit të këngës të zgjidhet përmes televotimit. E qka e ka konfirmu ndështar, mundë me thonë është Ilir Bali
Maria, i cili është menaxheri i dhurata Dorës, për do ata gjana tila, dhe aje ka bu këtë postim like, do të thotë, kështu që po besoj që nështë një 90% një përim një apër dhe pas e konfirmume. Kërë ka bu like menaxheri, është... Kështu që pëmarim si kur të konfirmume, po ende nuk është diçka shumë nga veta qizet. Po, edhe kjo ndështë ta ky bashkëpunimi dhuratës edhe Elvanës, e dëshmën mas mire atë që i kemi diskutu gjithmonë që artistet e na nuk bashkëpunojnë shumë njona me tjetrën, por momentit që bashkëpunojnë, zgjerohet audienca edhe pritës shumë mirë, sepse përzihen do më thonë fansat, edhe është interesant mi pa dy këngëtarët, bukra, talentume me bashkëpunu bashk, edhe që tash rezultati faktikisht i kanë propozuar. Po, pastaj shohim se si do jetë kënga, sepse Eurovisioni ka teknika tjera dhe Elvana me dhuratën me... Me Gajle apo Gajle ishte e kënga, se nuk e di sa kështu. Gajle. Gajle, okej. Okay. Me Gajle nuk është kështu për Eurovision, kupton? Gajde kërkoj falje, se paska që... A, se u që është ti sa... Gajle, si ishte? Unë Gajle, Gajle ti Gajle. Gajde, Gajde. Asnjëri. Si do qoftë. Si do qoftë. Po thosha që për Eurovision duhet një këngë e mire, dhe nëse janë të dyja. Tashojmë s'pa ku ka qenë. Tashojmë këngë, kjo ka rëndësi. E kemi shijuar shumë, po te titulli nuk kemi ndalë. Po kjo është realisht, a peshë kjo është ajo kur njerëzit veç e dëgjojnë gjatë tërë kohës, dhe realisht ne jemi të tretë shumë të ngarkuar edhe ndoshta nuk kemi hyrë specifikisht. Na humbi Elvana me. Po, ne shkruajmë, veç ne shkruajmë kemi ngatur. Ne veç e klikojmë edhe e dimë edhe dëgjojmë gjatë tërë kohës. Me gën janë sakt, me gëja janë sakt, si vazhdojmë pas të shkërën. Që edhe vlenë me ucek që dhurata Dora për hirtë parë ka bashkëpunu me Elvanën prej vajzave. Elvana ka pas dy bashkëpunime, më zga bofsha me dy të huaja, por me artiste shqiptare dhurata Dora është e para. Kështu që vetë suksesa. Hajde, vajzat i shala në nderojnë ati nëse shkojnë kuptohet, por të shojnë se këtë vit gara për Eurovision do t'jetë shumë e madhe për festivalin, se votohet në publikut edhe qojnë pastaj kush është më i miri. Mirë, Rona, ne të falenderojmë shumë për këtë informacione. Do shihemi sërish si gjithmonë javës tjetër. Faleminderit shumë Rona, bashkë me ty e përfundojmë edhe edicionin e sotëm të Alarmit. Ju urojmë gjithëve vikend të këndshëm. Faleminderit që shëndruat edhe sot me ne, edhe ju lëm takimin të hënën. Mirupafshim.